pyetje për të gjithë ju miq. Viti 2019 ishte një vit me befasi e risi të shumta, e një ndërto ishte edhe emisioni ynë programi fluturues i fëmijëve. Emision ky i cili erdhi me një format krejtësisht ndryshe dhe shumë të veçantë, e realizimin e këtij emisioni e bë të mundur vetëm ju fëmijë të dashur, cilëve ne ju falenderojmë shumë. Po besoj se në këto ditë feste të gjithë jeni mbledhur në shtëpitë e juaja bashkë me familjen tuaj, ku është duke mbizotruar një atmosferë festive. Ku ka lojra të ndryshme, muzik, e në tryezë keni shtruar ushqimet e juaja të preferuara. E ne si PFF natyrisht që këtë ditë kemi vendosur të jemi bashkë me ju. Po besoj se do kënaqemi bashkë pasi që ne kemi përgatitur materiale nga më të ndryshmet për ju. Sjellim njërin nga lojrat metodike të përgatitura nga fëmijët e kopshtit Piramida, e lojrat të tjera do të vinë her pas here në kuadër të emisionit ton për sot. Rëfimi këtëherë nisi shumë ndryshë, ma di ishte edhe një befasi shumë e mirë për fëmijet. Baba Dimri, të cilin e presi muaj të tërë, erdhi t'i vizitoj fëmijet e PFF-s. Ta shohim bashkë. Thank you.
Ne sot jemi mbledh që bashkë ta festojmë vitin e ri. Po më fillim a më tregoni se si e festoni ju vitin e ri. Unë e festoj duke stërisur bledhën dhe duke i thirë familjarë, blejmë ushqime, pije dhe shqojmë kënga dhe të balsojmë. Shumë bukur. Ti prima? Unë herën e kaluar në vitin e ri, e kam stërisur bledhën bashkë me familjen time të ngushtë dhe prandaj kemi përgatitur dorë në tavolinë, lëngje, ëmbëlsira të tjera. Dhe kemi festuar bashkë, kemi ftuar familjarët dhe ne jemi kënaqur shumë në vitin e ri, kemi dëgjuar muzikë, kemi folur se çka bëjmë ne në përshkollë e të tjera. Ne festojmë vitin e ri duke stërisur bledhin, duke i qitur në tavolinë pije dhe ushqimin, duke i thirrur të gjithë vëllezërit e babit dhe vëllezërit e mamit dhe duke vallëzojmë bashkë. Po ti si e feston vitin e ri? Edhe unë njësoj si ju e festoj vitin e ri në bledhin e gjithë familja bashkë. A jeni gëzuar se... Po! O, falemi deri. Dhe një shumë të aftu? Dorata për fëmijë. Dorata për fëmijë. Po, të do tjenë në fundë, që fëse t'ila një mirë, po? Po. Ne ishim duke treguar se si e festojmë vitin e ri, edhe pa pritmas na erdi baba Timre, po. Ka ardhë prej shumë lartë për me na vizitu neve. A keni ju ndonjë pyetje për të, qa ju intereson me di, prej nga po vjen? Ore, ka i keni pyetje? Po. Prej nga vjen të baba Timre. Po, unë vi nga Poli Veriu, të cilë është një vend i ftoft, ku gjatë gjithë vitit atje qëndroj me ndimësit dhe elfët duke i përgatitur dhuratat, por kur vije koha festave, unë shëtiti gjithë botën duke i shpëndar fëmijëve dhurata. Mama mi më ka të reguar që atje është shumë ftoft dhe ka shumë burë. Po, është e vërtet, në Polin e Veriut është ftoft dhe ka dimër gjatë tërë kohës, por ne jemi mësuar të jetojmë atje. A ka tjerë papa dimëra? Jo, nuk ka babadim atjerë, unë jam i vetmi, por është një gjë interesante, sepse unë kur së murem, janë elfët të cilët më ndimojnë për t'i shmënda dhuratat në të gjithë botën. A ka pinguina? Po, atje ka dhe pinguina, se ju tregova që është një vend i ftoft dhe pinguinit jetojnë në vendet të ftofta, por një gjë interesante është sepse atje ka edhe ari polar, por nuk duhet harruar dhe kaproj që i kemi ne, që qëndrojnë gjatë gjithë vitit në shtëpi tona, sepse ata në fund të vitit na ndihmojnë që ne të shëtisim botën dhe të shmëndajmë dhuratat. A ka të çokolada? Po, në Polin e Veriut janë të gjitha gjërat që fëmijët i duan. Atje ka biskota, çokolada, mbësira të ndryshme, ka drerë, pinguina, ri polar, njerës të lumtur, dhe më tonë të gjitha gjërat që fëmijët i duan. A e bënd t'i vedë dhuratat për fëmijë të tjerë? Jo, unë nuk mund t'i bëjt gjitha dhuratat vetë, sepse janë një numëri shumë t'i dhuratave, por kuptohet që mendimin e elfëve, të cilët janë të vegjel, por janë te përpuntor, mund të arrim që t'i shpëndohen dhuratat në për gjithë botën. Elfët janë të vegjel, jetojnë në për shtëpi të vogla, e kanë shtëpit mjaft interesante, por asë njëherë nuk ndalen duke punuar pra për ju fëmi. Jo, të gjithë nuk marrin dhurata, vetëm ata që sillen mrirë, jo ata që nuk sillen. Po, ne i shpëndajmë dhuratat për të gjithë fëmijët e botës, sepse ne nuk duhet i dalojmë fëmijët nga vinë, prandaj ne shëtisim të gjithë botën, sepse në të gjithë botën ku ka fëmi, ne dhurojmë dhurata, sillen dhurata në për shtëpi, pra porosia është që ju duhet të jeni të sjellshëm, por dhurata me siguri që do të merrni në fund të vitit. E kam një poezi për ta thënë. Përshëndetje baba Timër, po të presim baba Timër, s'kemi gjumë këtë natë, a thua ka në thesin tënë për të gjithë nga një dhuratë. Oh, oh.
Po, po, ka për të gjithë, sepse fesi babadimit është një malë, është shumë i malë. Hajde, afroni për të rata, afroni, afroni, afroni. Po të kemi qenë të sjellshëm. Urime 2020. Njëra nga rubrikat e juaja të preferuara është rubrika pundore, në të cilën deri më sot kemi punuar kryesisht kafshë të ndryshme nga letra. E sot do të punojmë stoli të ndryshme për pemën e vitit të ri. Ju duhet mjetët të shumëta dhe këto punime mund të jenë pak më të komplikuara për ju, por ju mund të kërkoni ndihmën e prindrit tuaj ose shokut dhe shoqës tuaj. Ne të gjithë e duam babagjyshin e vitit të ri, pasi që është një njëri shumë i urtë, zemër mirë dhe i dashur për të gjithë. Shpesh i shkruajmë letër dhe i shprehim dëshira tona. E ne ko më pari kemi pytur disa shokë tuaj, se cilat janë dëshirat për vitin 2020. Dëshira shumë ndryshe dhe shumë të veçanta. I ndjekim së bashku. Unë dëshiroj që për vitin e ri, babadimi të më japë një papagall të vërtet dhe libra të ditare të grekut. Po na duni vetur e të kuqe me bateria e vetmove. Papa qesh, une pëtu një qenosh. Unë dua që baba dimi të ma bije një liber me përrola. Unë kërkoj nga baba dyshi lumë të ri, shëndat, dashni edhe dhe një bata. Një pavgjë vërtet, edhe një ljudër matë, edhe një ljudër sirenë.
Dëshira ime për baba Dimrin është që të gjithë fëmijët të janë të lumtur. Unë dua se baba Dimrin e të ma sjellë një Lego. Dëshira ime është të jenë njerëzit të lumtur dhe të jenë fëmijët të lumtur, ndërsa dhurata të jetë baba Gjyshi të ma bjanë mua një qenush të vogël e të bardhë. Talinda është person i radhës që i është bashkangjitur festës sonë, po besoj se të gjithë jeni në ndjeni për biskotat e saj të shishme. Edison nga to i ka përgaditur enkas për emisionin tonë. Për të gjithë jo që jeni kurioztar të dinje se si ka përgaditur aja ato, dhe se si dukën ato biskota e shohim bashkë. Ndërsa pas recetës do t'ju sjellim një vallëzim të përgaditur nga fëmijët e kopshtit milingonat. Me qëtemi të vegjel, sot kena me gatu biskota me forma të ndryshme të vitit 3. Cila forma është kjo? Cila? Feti. Bashk me deti, nuk e din. Dreri. Dreri. E kjo? Yll. Yll. E kjo? Kja? Cila është? Bredi. Bravo. E cilën ki qefti me bo mas shumë ti? Me cilën? Zilën. Zilën, u bo, hajde. I me do e dhe qëtë. Hajde, qëtë, qëtë ti këtu pra? Qëtë i krej? Sa? Krejt. Edhe di shka do të ashtë këtu me qitë. Qka? Qa është kjo? Qa është? E nuk e dhe? Sa di? Mil. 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 Edhe kena një qitë edhe pak sheqer. Sheqer pluhur. Kena bo shërë. Ska lidhja. Hajde. Sheqer. Bravo. Qa sheqer? Qa shëqiri, pluhur, edhe qëtu për mjarë dhe i ramirë. Shëtën, të përqenës? Një. Si qokolat? Po, si qokolat, gati. Oke. Halebe. Hajt ashtë, une ma i këtu dorën ti shtype. Shtype, shtype ati. Qashtu? Edhe të ashtë cilë. Dret, hajt. Wow, soj shpejt. Hajt. Wow, shumë shpejt. Shumë. Hajtë, shtëpe tash, me dorë, shtëpe qashtu. Bravo. Edhe një jarë. Për baja aftë tëk. Okej, hajtë. Krejtë. Wow, sa mirë, po, shumë grumi, shumë i mirë. Hajtë, ashtë tja shtonë. Nojna një vi. Këtu, a më nëshme qiti këtu vjenë, vetë? Bravo, hajtë. Shtëpe tash, prapa ta. A përja është të në tja unë? Bashë. Bashë. Ja, erë? Shumë e mirë, erë biskota, po. A të qenë të biskota që ma pak. Hajtë, shtëpe prapë.
kota të vëmë. Zila. Zila, ok. Bravo. Shumë mirë, ha? Wow, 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 det qyre sa bukur, plot. Hajde tash prapë bujna edhe një bron. Ja, që kjo është babi, qyre, kjo është babi, e kjo është mama. Ajo është ti, a një. Hajde, hajde, se kena me bo diçka me fjollajt e shëqerit. Me fjollajt e shëqerit. Kena me asë kuqan, e në beba. Qëre, hajde tash këtu, hajde. Hajde dhe ti dekorojna. A përmerë edhe ti pak shtu? Po. Edhe, e qisim kështu. Po. Edhe i shtypim pak. Shtypi pak. Ame. Qa i këndi mu ti nënës, ti shumë këndi mu mua. I këna gatu bashkë biskotat. Edhe ma ndi këna mi aqu surpriz ku, kopsht. Ku shka më gëzu mas shumë ti, ti di shak? Ona. Po ti po, po tjetër, cili shak ka më gëzu? Ona lisi. Dhe lisi? Po. Okej. Ti ma qil dirën, unë e shtim rënda, okej? Kujdes. Ik tash, ik zbre. Bravo. Edhe biskotat. Wow. A jam pjek? A jam gajtë, vish kujdes, në nëse prek, nëse prek, sa shumë nëzit, shumë. Wow, kujdes, kujdes. Cila po të përqenë mas shumë ti? Vish kujtë është? Zilja, prapa? Mu po më përqenë brede, më shumë. Ta është kena bidonë më ftoftë dhe kena mi hangër bashkë. Urime fisat e fund vitit. Natyrisht që në këtë fest do të në bashkan gjitët edhe miku jon Bada, i cili nga ka bërë më të lejtë mësimin e gjuhës angleze bashkë me shokët e ti për mes lojës e argëtimit. E ne në vazhdim do të shojmë se si ata e festojnë këtë fest. Gently floating, soft and wide.
feet on and on. Merry, Merry Christmas. Miqtimi të dashur, këto ishin të gjitha materialet që ne i kishim përgatitur për ju. E natyrisht që për realizimin e këtij emisioni duhet të falenderojmë edhe bashkëpunëtorët tanë që ishin Kopshët Bardha, Milingona dhe Piramidat. Ne do të shihemi bashkë edhe në emisionet të radhës ku do të mësojmë shkronja të reja, numra të rinj e dënimi me gjëra nga më të ndryshmet. Paqë një vit të mbarë, të suksesshëm me fat dhe lumturi. Ju përshëndes.